Do të takoj shef e Drilona Shamo. Sot do të gatuajmë 3 receta. Një risotto me çime di rapa, një fileto mignon me pepe verde dhe një cheesecake të pjekur me reçel boronice tropoja. Keni nisur si rrallë kush në Shqipëri nga Pjata Larse, Shkalla e parë e kuzhinës, dhe ka arritur sot je shef ekzekutiv i disa restoranteve shumë të njohur në Tiranë. Është solti, është lifti, solti Grinkos, solti në Prishtinë, është Vesper. Jemi sërish me shietona. Sot kam ardhur në restorant Lift, ku do të takoj shef e Drilona Shamo, e cila është e para shefe që intervistoj. Është një personazh shumë interesant, një grua e cila ka dëshmuar që fal punës pasionit mund të arrijë shumë larg. Do të shkojmë të njihemi me punën e saj, me disa receta që ajo do t'i bëjë enkac për ne dhe patjetër për të na treguar edhe kush është ajo dhe çfarë ka bërë në këto vite në Tiranë. Mirë se të gjej Drilona. Kënaqësi që të gjej në kuzhinën. Kënaqësi edhe për mua. Çfarë do na? Sot do të gatuajmë 3 receta. Njëra do jetë një risotto me çime di rapa, një fileto mignon me pepe verde dhe një në fund do lëm ëmbëlsirën surprizë. Okej, jam kurioztare, të ta nisim me pjatën e parë, e cila do jetë risotto. Do jetë risottoja që do na duhet qepët shallot, gjethet e çime di rapas, açuket, bukën krokante dhe kështu me radhë. Si fillim do marrim qepët dhe do fillojmë t'i presim. Si çdo recetë, gjëja e parë që është qepa. Po, nuk ka recetë pa qep. Gjëja kryesore. Kjo është nga pjata që e bën shpesh, e kërkojnë, e pëlqen. Më shumë eci me gjëra sezonale. Është një pjatë e sezonit? E sezonit. Qepën e skuqin. Ma mori lukën, ma da pak dhe ma mori. Ja, dhe 2 lukë. 2 lukë. Mora lukën, sepse sekreti është që ne mos na digjet qepa. Që qepën ta karamelizojmë, po jo ta digjen. Fiks. Shtojmë pak konjak për të bërë shuarjen e risottos. Salash. Ka që ne kuzhinjerët jemi mësuar çik me ritmin tonë dhe na duket pak shuje. Nga dal, çik. Unë do hyj më. Jo, për dorë. Do të ndjek. Shtojmë bulionin e perimeve. E përzim prap? Po patjetër. Nga dal, kështu që jo, të vazhdo tash. Okej. Po ta le ty. Kem përgatitur edhe kremin e çime di rapës që ka. Çime di rapa është një perim italian që ka një shije pak të hidhët, por dhe pikante, që ka vlera ushqimore shumë të mira. Përdorim në restorante, besoj, në shtëpi? Në shtëpi jemi pak më sërse e njohim. Akoma kemi hedhur qepën, çime di rapa, pak açuke të kripur dhe që kemi bërë kremi. Dhe këtë tani do ta shtojmë ke risottoja. Të gjithin? Të gjithin. Do ta shtosh? Po e shtoj. Okej. Të të gjithin, no? Më duket pak si shumë, prandaj po pyes. Mjafton, ja. Po. Po s'kemi bërë një racion. Po të gjithin, shefja, po ndërkohë e mat me sy. Kuptohet. Jo, ne në kuzhinë u bëra bisun, kështu që. Prandaj duhet përplasja. Kur arrim në këtë fazë, do hulim zjarrin, do shtojmë gjalpin edhe djathtin parmigiano. Dhe që të përfundojmë risotton. Pak piperin e freskët. Së mos prej djathtë. Thjesht ne që mos të bëjmë pis. E po, deri aty unë nuk kam arritur. Edhe të largohem kam frik tani. Okej. Do shtojmë vetëm pak piper të freskët dhe risottoja është gati për një montim. Ja. Fillojmë tani me montimin e risottos atë. Shohim se çfarë kemi gatuar. Nga kremoziteti, duket që kemi arritur diçka. Si fillim, vazhdojmë me
açuken, për t'i dhënë pak kripën duke të balancuar hidhësinë dhe pikante. Tu janë disa thërmia buke, kore buke që janë të pjekura dhe të kaurdisura me pak gjallë. Që këto t'ja edhin për pjesën e krokantes, për t'i dhënë balancimi. Më pas, t'i vëm gjethet e qimet i rapës që i kemi bërë krokante të skuqura. Duken kaq të shishme dhe në sy, pastaj kombinimi në pjatë është... Dhe në fund, kemi djathtin parmigiano, që t'ja vëm sipër. Djati është bërë në furrë. Djati është bërë në furrë për të bërë krokantën. Mbarojmë përfundimin e pjatës me djathtin chips. Dhe në fund, pak fare vajulliri. Vajulliri si gjithmonë. Në çdo pjatë shqiptare. Në çdo pjatë edhe... Kjo është risottoja. Ka që bukur, edhe... Ne zi presim ta e provojmë tani. Jemi sërish në pjesën e ngushitës për të bërë pjatën e dytë që është një fileto. Një fileto me piper jashim. Si fillim, të vazhdojmë me marinimin e mishit. Krip, piper dhe vajulliri, thjesht. Unë gjithmonë marr tavat e gizës për të bërë pjesën e filetos apo pjesën në përgjithësi të mishit, duke qenë se mban temperaturën, bëhet krasti, juicy, më mirë, më fort, më krokant. Më krokant. Një detaj që duhet ta konsiderojmë, sa e rëndësishme është tava, tigani, tenxheria për gatim. Patjetër, në kuzhinë janë detajet që këto bëjnë diferencën në fund të kësaj, sepse si fillim ndezim gizën, duhet arrit temperaturën dhe më pas vendosim fileton. Ndërkohë që tigani nxehet, mund pres edhe qepët, sepse ne kuzhinierët duhet të shohim dhe kohën e çdo lloj produkti që ta nxjerrim sa më shpejt, sa më mirë, që edhe klienti të jetë i kënaqur në fund të kësaj. Vërtet, ai vin për të konsumuar diçka, por aman është edhe koha që bëjnë diferencë. Tigani është nxehur. Do presim që të bëhet karamelizimi i filetos. Gjithë procesi me sy. Duhet i rish mishit e koka. Duhet i rish ke koka, se po ktheve krahas do digje. Shna e kanë mësuar në shtëpi që mishit, për gjithë gatimet duan të rish te koka. Tjetër. Fileto e ka arritur karamelizimin dhe e kthejmë nga ana tjetër. Siç e shohësh, prandaj janë ato sekretet e pjesës së tavës të gizës. Dhe më pas, do ta shuajmë me gjallë. Po largohen se mos më vjen ndonjë pik tjetër. Ulim të, edhim gjallëtin. Kemi thimun për t'i dhënë aromën. Dhe heqim më vete fileton. Ulim zjarrin. Heqim fileton. Dhe më pas shtojmë qepën. Duhe qenë se tigani është i nxehtë. Dhe qita merr dhe aromën e mishit. Merr aromën e mishit, shijet e gjitha. Erëzave. Bëjmë kombinimin e pjatës, i ndyra e vetëm. Sa po që është karamelizuar, shtojmë dhe piperin. Ka shumë piper, Tani bëjmë dhe shuarjen me konjak. Gjithmonë këtu largohemi. pagu ashtu. Sa bëhet abullimi i alkoolit, Direkt shtojmë e pikim, e ulim zjarrin. Puljonin e kockave. Kremin e qumshit, që bën kremozitetin e pjatës. E sa sekrete ka puna. Avash. Tani, ndërkohë që jemi në këtë fazë, do shtojmë dhe fileton këtuja. Këtë bërë vetëm thjesht
të lidhet bashkë. Të lidhen bashkë të dyja. Fileta është gati. Vazhdoj me servirjen në pjatë. Eja është edhe drilona, edhe pjatën e ka bërë paraprakisht me një qep të... Këtu të kam bërë një qep të karamelizuar, të pjekur në temperaturë të ulët në furrë, me pak timë, dhe vazhdojmë servirjen e pjatës. Vendosim filetën dhe salcën që përgatitëm. Goja lëngë. Kjo është gati dhe shumë. Nuk shënduar. Jo bëft mirë. Fundimi i madh janë ëmbëlsirat, pjata që mbyll edhe drekën. Qershia mbi tort, kur i thon. Çfarë do? Këtu kemi një bazë cheesecake, një cheesecake të pjekur, me reçel boronice tropoja. Vazhdojmë të bëjmë dhe montimin e cheesecake-ut, vendosim në qendër reçelin e boronicës. Pak mjedra të freskëta. Dhe në fund, Hilda do më ndihmosh pak me një mente. Sa duhet, apo sipas dëshirës. Sipas dëshirës. Dhe kjo është bazë cheesecake. Cheesecake-un e kemi përgatitur paraprakisht, sepse duke qenë se është cheesecake i pjekur, do dhe kohën për të ftohur. Ne e kemi një recetë të balancuar me këtë shije, por edhe ka klient që nuk e do me reçelin, mund ta konsumoj thjesht cheesecake të pjekur, që nuk ka asnjë lloj gjëje. Është në dorë të klientit. Të klientit, në fund të kësaj gjithmonë është në dorë të klientit. Drilona, faleminderit për recetat. Shumë faleminderit për për ju. Të janë kurioztar të njohin pak më shumë për tej kuzhinës së kush je ti, sepse ke një histori të gjatë që ke nisur si rradh kush në Shqipëri, nga pjata larse, shkalla e parë e kuzhinës, dhe ke arritur sot je shef ekzekutiv i disa restoranteve shumë të njohur në Tiranë, kështu që do të kalojmë tek restoranti për të biseduar më ndihshme dhe për të na treguar pak më shumë për veten tënde. Është kënaqësi dhe për mua. Faleminderit juve. Faleminderit. Drilona, të lumshëm duart. Mirë se na erdha. Ishte kënaqësi dhe për mua që jemi takuar bashkë. Gjithashtu. Këtu jemi në restorant Lift, ku jeni shef ekzekutiv, por ndërkohë nuk është i vetmi që drejtoni. Jo, është një gamë restorantesh tonë Tiranë që drejtoj. Duke nisur nga? Duke nisur që nga fillimet e mia në diplomat klasiku, që kanë filluar aty nga fillimet nga zeroja, dhe gradualisht drejtoj kuzhinën e Salt restorantit. Për sa vitesh tashmë, u bë 8 vite? 8 vite. 10 vite. 10 vite eksperiencë. 10 vite është Salti, është Lifti, që i drejtoj ekzekutiv shef. Është Vesper. Është Vesper. Është një gamë restorantesh këtu në Tiranë. Të cilët nuk është se janë një rrjetë sinxhire, restorante që janë të ndryshëm, kanë tematika të ndryshme, menu të ndryshme, kështu që është një punë goxha e madhe. Është një punë goxha e madhe në kuptimin që por është edhe shumë e bukur, që çdo ditë arrin që të jesh kreativitet në kuptimin që çdo ditë krijon gjëra të reja dhe kur janë edhe koncepte të ndryshme, është gjëja akoma më e bukur, sidomos për ne kuzhinierët, nëse nuk e ke pasion këtë gjë, të duket shumë e lodhshme apo shumë e ndërlikuar. Për mua është pasion dhe nuk më duket kjo gjë. Çdo ditë është me risi të reja dhe është një ditë e re në cilët nga restorantet që unë drejtoj. Ti e ke menduar që e ardhmja jote do të ishte një shef e kuzhine, duke nisur në fillim punën në kuzhinë? E kam menduar që në fillim kur kam filluar, dhe një nga shtysat ka qenë dhe Mirjana Kuka. Një nga supermarketet më të rëndësishme në vend, për sa i përket gastronomisë dhe pjesës restoranteve, që ka lënë shenjë në fakt në çdo supermarket që ka bërë. Së bashku me djemtë e saj. Së bashku me djemtë e saj patjetër, por kjo ka qenë shtysa për mua, pavarësisht se unë në brendësi e kisha këtë që e kisha pasion, por jo në atë që mund të thosha, ajo ka qenë një nga shtysa që ka thënë jo, ti në X moshe do bësh kjo që je sot. Mirjana ka parë talentin tënd dhe pasionin tënd besoj. Dhe këtë ja di për nder në kuptimin e mirë të fjalës. Dhe më pas çfarë do rrugëtimi? Unë fillova nga diplomati, si
pjatalarse, po e marrim ashtu. Dhe më pas gradualisht ka fillu nga pjatalarse, fillova ndimse. Nga ndimse, gjatë kohës që vija dhe në punë, vazhdoja dhe shkollën për pjesën e kuzhinës dhe familjare, isha bërë dhe nën me një vajzë dhe ishte pak për mua e vështirë në kuptimin e mirë të fjalës, por duke qenë se ishte pasioni mbi të gjitha, dhe ishte kjo që shtyu që të arria këtu ku jam. Nga diplomati vazhduam pasaj kjo solti. Nga solti që u bë diku ke 8 vite, dhe ndërkohë që kishim soltin, jena bërë dhe restorantet e tjera që Gjithashtu përveç se soltit në Tiranë dhe soltin në Green Coast, solti Green Coast, solti në Prishtinë, që jemi shpërndarë, në thënë drejtën. Në më inde të themi në Shqipëri, por edhe në Prishtinë. Çfarë kënaqësie ndjen pas çdo hapje restoranti? Unë e marrë më shumë si sfidë me veten, në kuptimin që çdo, si ata fëmijët, kur krijon diçka të re që risjell ose lind një fëmijë, ashtu është edhe pjesa e restoranteve që je marrë unë. Sa herë që hapet diçka e re, marr si sfidë për vete, kreativitet më vete, çdo lloj gjëje, por edhe kjo nuk varet kundrejt vetëm meja. Është një sër zinxhiri që ne arrim këtu ku jemi. Por një nga këto është pjesa e njeriut në fund të kësaj. Sa seriozje, sa i përpiktë, sa kreativ, të gjitha me radhë, apo skuadra aty brenda që ndërthon. Nuk bëhet asnjë gjë vetëm. Jo, asnjëherë. Dhe kush mendon që bëhet çdo gjë vetëm, për mendimin tim, ndoshta e kam unë gabuar, por është e gabuar që të arrish vetë unë. Ilona, ti vetje nga Korça, sa ke marrë nga origjina jote, nga pjatët, nga tradita e famshme e Korçës për kulinarinë? Kam marrë shumë në kuptimin që mami, kur fillomi që bëmin dhe to zajret, dhe isha shumë që e vogël, kam qenë shumë e dhënë të kjo pjesë, që sa filloni ndërria gjithë kohës aty që bëmin gjërat për dimër, si zajret, tran, rosnica, petka, reçelra, turshit e ndryshme, që po ta marrë shu që e vogël e kam pas një çelës, një rutinë, një rrugtim, që e dija që... Vazhdoni i bëni në shtëpi këto gatime, këto receta? Patjetër, edhe sot e kësaj ditës, vazhdoj që të ruaj recetat e vjetra të gjysheve tona dhe i bëj edhe më sot, edhe fëmijëve, ja kam shpjeguar apo që traditat mos humbasin. Duke qenë që drejton disa restorante, fundi i gushtit ju qenë më të impenjuar në cilin për restoranteve? Më së shumti është në Tiranë, por edhe në Green Coast, që janë dy impenjimet më të mëdha. Tiranë e Lipsia, po zotin Dash? Nuk du t'i ndaj. Janë një, për mu unë i quj një, e kupton, nuk është se bëj diferencime, por fluksi më shumë po ta zem përsa e ka Green Coasti, që ta marrim për sezoni. Ilona, në jetën personale, familjare, keni dy vajza, ato nuk besoj se trashëgojnë në profesionin tuaj me sa më tregon më përpara, por ama kanë marrë ca nga vërtet ato nuk ushqyer me atë pjesën e kuzhinës. Po, vërtet ato nuk trashëgojnë pjesën e kuzhinës, as unë nuk do desha që të bëshin kuzhinjere, duke qenë se është një punë shumë e lodhshme, por ama për të gatuar din shumë mirë që të dyja. Kanë marrë pak nga mami, po ta marrim kështu. Vetë në shtëpi gatuan? Po, gatuaj. Çfarë gatimesh? Gatimet tradicionale, por jo se zot thot që edhe këto moderne, këto që i bëjmë këtu dhe nuk i gatuajmë dhe në shtëpi. Përgjithsisht, sheta nuk gatuaj në shtëpi, prandaj po të pyes. Jo, gatuaj shumë. Edhe një nga ato receta, duke qenë se unë vetë jam nga Korça, është rosnicat me pulp fshati, që ne i mbajmë, i bëjmë shpesh. Që këto ja gatuj, edhe din tani, duke qenë se ja kam shprehur, ja kam treguar disa herë, edhe vajzat parin që ta gatuajnë. Më vjen mirë që vazhdon tradita nga Korça në Tiranë edhe për cilët e brezi i ri. Përgjithsisht në kuzhinë janë shefa meshkuj dhe je shefja e parë që unë intervistoj në këtë cikël emisionesh të shijeve tona. Përse është një profesion që e zgjedhin më së shumti meshkujt? Kur në shtëpi gatuajnë vetëm gratë. Bravo, unë nuk e mendoj këtë gjë që kjo është. Unë mendoj që duke qenë se nga vite më përpara, femra është e indinjuar që të jetë vetëm familjare. Do të ketë familjare, të gatuj për shpinë dhe të ketë fëmijët. Kështu e mendoj unë. Kurse tani ka ardhur koha që femra merr iniciativat e veta. Nuk e shoh që mund të jenë vetëm meshkujt apo femrat. Unë mendoj që ka të bëjë më shumë pjesa
e karakterit, pasionit të gjitha me radhë. dëshirës që ka për të bërë profesion. Nuk e mendoj që janë vetëm meshkuj. Lirona, jam vërtet shumë e kënaqur që bëm këtë bisedë, që ndam këtë paraditë sot bashkë. Të uroj shumë suksese dhe të takojmë sërish në Patjetër, ishte kënaqësi edhe për mua që u takuam. Edhe ka ndonjëherë kur do erë njerë të parë, kur i thonë. Në takimin e radhës do doja që të bënim receta tipike korçare. Patjetër, me shumë kënaqësi dhe nga ana ime. Faleminderit. Shumë faleminderit.